Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Open, mirë se erdhët në News 4, ndërruar teleshikues. Pas rastit të 35 vjeçarit Xhaboli, i cili mbante të izoluar familjen e tij, gruan, fëmijët, nënën e tij, prindrit. Një rast ngjashëm është konstatuar sërish nga policia e Tiranës. Është Asieri Mandri, me banesë në zonën Kodër Institut, i cili bënte thuajse të njëjtën gjë me gruan e tij, e monitoronte me kamera. Dy raste brenda një kohe të shkurtër që burrat i kthejnë shtëpit në burgje dhe dhunojnë bashkëshortet e tyre dhe familjarët gjithashtu. Sot në Open do diskutojmë për këtë fenomen, fenomen të rit pa njohur për ne, ndoshta ka ekzistuar, do mundohemi të kuptojmë më tepër sot. Fillimisht do ndalemi gjithsesi tek vendimi i pak minutave më parë i gjykatës posaçme të shkallës së parë për korrupsionin dhe krimin organizuar, e cila dënoi me 2 vite burg Savet Gjicin dhe 1 vit burg Alma Kaçin. Dënimi Savet Gjici me 3 vite burg, saktësisht për shpërdorim detyre, dënimi i cili ulet në 2 vite për shkak të gjykimit të shkurtuar. Do ndalemi t'i bëjmë analiza këtyre dy ngjarjeve dhe në pjesën e tretë, nëse do të kemi mundësi kohore, do të analizojmë edhe disa ndryshime në Kodin Penal. Do ta bëjmë këtë me Elisabeta Imerajn, ish kryeprokurore e Tiranës. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirë se u gjet. Mirë se erdhe, prokurore. Pastor Akil Pano, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë se erdhe, Teredi Ramaj, avokat, mirëmbrëma. Mirë se u gjet. Marin Maçi, gazetar, Televizion Klan, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Në Skype kam Denata Toçën, psikologë, e kam gati? E kam lidhjen? Jo, nuk e kam gati, ok, shumë shpejt do ta kemi. E filloj me një material të parë, dënimi dhe dëshmia e Safet Gjicit në gjykat. Gjykata e posaçme e shkallës së parë për korrupsionin dhe krimin organizuar dënoi sot me 3 vite burg për shpërdorim detyre ish kryetarin e bashkisë së Kuksit, Safet Gjici, i cili ulet në 2 vite për shkak të gjykimit të shkurtuar. Gjithashtu, Gjicit i hiqet edhe e drejta për të ushtruar funksione publike për 5 vite. GKKO dënoi me 1 vit burg edhe Alma K për prostitucion. Ish kryebashkiaku i Kuksit u arrestua më 24 qershor 2023 me urdhër të SPAK. Hetimi ndaj Gjicit nisi më 16 qershor pas një videoje kompromentuese të publikuar në rrjetet sociale. Në seancën gjyqësore këtë të mërkur, Gjici pretendoi se videon intime me Alma Kaçin e ka paguar kundërshtari i tij politik Abedin Uruçi. Ky i fundit është ish kreu i Këshillit të Qarkut të Kuksit, teksa pretendon se Uruçi i publikoi videon, Gjici u shpreh se me të ka patur edhe përplasje fizike. Gjici u përlot në gjykat në momentin që kërkoi ndjes për familjarët për atë që kishte ndodhur. Sipas Gjicit, konflikti mes tij dhe Abedin Uruçit ka nisur për shkak të rrethimit të një prone që në të vërtetë ishte pjesë e bashkisë. Teksa i kërkoi falje familjarëve të tij dhe banorëve të Kuksit, Gjici tha se nuk ka shkelur ligjin, por etikën. Kjo është një akmarrje personale Abedin Uruçit sepse uni pamundsova për të marrë ca prona të bashkisë të zaptuara kur erdha në krye të bashkisë. Un kam shkelur vetëm etikën, nuk kam shkelur asnjë nen, asnjë ligj. Kërkoj të shpallemi pa fajshëm. Videon e ka paguar kundërshtari im politik Uruçi. Edhe sot them si ka mundësi që ra shpreh atij provokimi. U kërkoj falje familjarëve, u shpreh Gjici. Ish kryebashkiaku tha se substancën narkotike ia dha Alma Kaçi dhe bashkëpunëtori i saj dhe hodhi akuza ndaj prokurorisë, e cila sipas tij, megjithëse kishte prova, nuk e procedoi Uruçin. Një vendim i orëve të vona, në fakt, Maçi, nuk e dija, është e zakonshme kjo? Ka qenë një vendim i cili është konsultuar në dhomë këshillim nga trupa gjyqësore e gjykatës posaçme, e cila pasi ka dëgjuar pretendimet e dy të palëve, qoftë avokatëve të mbrojtës të zotit Safet Gjici, por dhe përfaqësuesve ligjor të shtetasës Alma Kaçi, e cila ditën e sotme nuk ka qenë prezente në seancën e zhvilluar në gjykatën e posaçme, ka dalë në konkluzionin dhe në dënimet të cilat tashmë u cituan edhe në kronikën që sapo ndoqëm, ku zoti Gjici do dënohet me 3 vite burg, i konvertuar në gjykim të shkurtuar me 2 vite, ndërsa Alma Kaçi me 1 vit burg. Ky dënime këto të cilat janë për dy akuza krejtësisht ndryshme nga dënimet që kishte kërkuar më herët prokuroria e posaçme, ku dy këta persona i akuzonte për veprën penale të korrupsionit, zotin Gjici, korrupsionit aktiv, ndërkohë për Alma Kaçin, korrupsionin pas
pasiv, pasi kishte dyshime se përmes favoreve seksuale ish kryebashkiaku në atë kohë ka përftuar pra aktin seksual duke e favorizuar shtetasen Alma Kaçi për ta ndihmuar në një projekt për cilin ai pretendon se nuk ka nisur asnjë procedurë që ajo të merrte këtë projekt për abilitimin e qenëve të qytetit të Kuksit. Okej, okay, është në fakt është ndryshuar akuza në gjisit apo jo nga korrupsion në shpërdorim detyre? Mund të themi që ka qenë një fitore e zotit Gjici, kjo zbutje e veprës penale për cilën spak nisi hetimin ndaj ish kryebashkiakut të Kuksit, ku në qershor të vitit të shkuar e akuzonte atë për korrupsion aktiv, ndërkohë që ditën e sotme gjykata posaçme e ka dënuar zotin Gjici për akuzën e shpërdorimit të detyrës, një vepër penale e cila mund themi është përgjithësuese sa i takon shkeljes që ai ka kryer. Megjithatë, ish kreu i bashkisë Kuksit ka kërkuar edhe ditën e sotme krahas pretendimeve që ka padur përfaqësuesi i tij ligjor, vetë zoti Gjici është shprehur se nuk ka asnjë vepër penale të kryer nga ana e tij dhe se i vetmi gabim është ai moral për cilin ka kërkuar falje dhe ka pranuar të gjitha akuzat. Kërkuar falje familjes e gjithashtu edhe banorëve të Kuksit. Okej, kemi lajme ose nga ato lajme të korridoreve për tre orët e dhomës këshillimit? Nuk ka ludime sa i takon orëve për cilat ka marrë trupa gjykuese për të dalë në këtë vendim. Mbetet për të parë mënyra se si do të argumentoj vendimin dhe akuzën që i është klasifikuar zoti Gjici në vendimin e zbardhur për të cilin pala mbrojtëse e ish kryebashkiaku do të ankimojnë në apel për të kërkuar sërisht ato që kanë kërkuar që në kryet herës kur ka nisur ky procedim dhe ky hetim ndaj zotit Gjici, atë të pafajsis, pasi sipas tyre nuk ka një vepër penale të kryer prej tij. Okej, prokurori si e pa të vendim? Në fakt, nëse i referohemi faktit prezentuar dashmë në media, se bëhet fjalë për një projekt pretenduar që do jepej, por që nuk ka një zanafill dokumentacioni, nuk është aplikuar e tjera mera, e gjej më vend vendimin e gjykatës për një kualifikim të tillë ligjor. Ndërsa masa dënimit është tjetër gjë, ndërsa në rangun e kualifikimit, besoj që gjykata ka vendosur në mënyrë të drejtë. Pasi veprimet që të çojnë, ose më sakt, të kemi një kualifikim për efekt të veprës penale të korrupsionit për cilin ishte akuzuar zoti Gjici, duhet të ishte një procedurë nisur dhe e premtuar që do jepej në këmbim të një favori i cili ishte në rastin konkret favori seksual. E për aq kosa, le të themi, bashkautoria tjetër, zonja Kaçi, ishte në rangun që ishte prezantuar me një emër të rrem, dokumentacioni nuk ishte filluar. Pra janë një sër elementër që i japin hapësirën gjykatës të bëjë një interpretim të tillë dhe të bëjë një kualifikim drejt shpërdorimit të detyrës. E kuptoj, kjo për Safet Gjicin dhe përpara se të kaloj ka Alma Kaçi një pyetje tjetër. Sa po thatë që pasaj se përsa i takon kozgjatje se vuajtjes dënimit? Ju mendoni duhet të ishte më shumë masës dënimit, duhet të ishte më shumë apo më pak? Nuk, gjykata ka marrë në analizë një sër elementësh, duke patur parasysh dhe veprimet e kryera, pasojat e ardhura. Cilësh marrë, shpërndarja e tyre është deri në 7 vjet burgimi me licitacionin e tanishëm. Pasojat e ardhura, pra ka marrë një sër elementësh në diskutim që ka vendosur një mas dënimi të tillë. Ka aplikuar gjithashtu si mas plotësuese dhe heqjen e të drejtës për të ushtruar funksione publike 5 vjet. Shtu që në një kënd vështrim e parë në syrin e një juristi, gjykata ka vendosur me drejt. Okej, okay. Ndërko, vendimi për Alma Kaçin është shpallur fajtore për prostitucion. Kapi pyetje për këtë dhe shikoj banorët online që pse kjo vepër, pse kjo akuzë, pse shpallur fajtore për prostitucion, çfarë është vërtetuar, përsa ko nuk është vërtetuar korupcioni, përsa vetë Gjicin do të thotë që nuk është vërtetuar moneda këmbimit edhe nga Alma Kaçi. Shiko, veprimet që ka kryer në fakt Alma Kaçi janë në ofrimi shërbimeve seksuale, e cila në bazë të legjislacionit ton penal përbën këtë lloj vepre penale që është parashikuar në ligj të tillë dhe që po diçka nuk është realizuar kur dhe ishte një objekt i pa realizueshëm për aq kohë sa nuk kishte një dokumentacion të filluar. Pra bëhej fjalë për një projekt i cili as nuk kishin aplikuar për të dhe as nuk kishte bërë dokumentacionin gati dhe vetë zonja në fjalë ka aplikuar, le të themi, është prezantuar me një emër të rre me të tjera me radhë. Pra sepse kur bëhet analiza veprimeve konkrete të kryera, i referohet vetëm atyre veprimeve që arrijen të provohen me prova në përballë gjykatës.
Ok, avokat? Po, duhet parë, mendoj dhe disa element, duhet parë dëshmitë e personave të përfshirë, duke filluar nga zotë i Gjici, duke filluar dhe nga zonja Kaçi, dhe nga persona të tjerë që mund të kenë pasur dieni për çështjen ose në mënyrën se si kanë marrë gjithë dokumentacionet që lidhen me tenderin. Unë mendoj në tërësi që vendimi është i drejtë për sa i përket zotit Gjici, ai ka qenë një funksionar i lartë i zgjedhur vendor, kishte një detyrë për të ushtruar, e ka shëndruar zyrën e tij në një ambient papërshtatshëm për funksionin që ushtronte, në dy elemente, qoftë për sa i përket dhe favore seksuale apo veprimtarisë tjetër, po dhe për sa i përket dhënies së tenderëve, të cilët ai ka drejt për drejt në kompetencë, njerëzve të cilët mund t'i premtonin apo mund t'i vinin për arsye nga më ndryshme, qoftë nëpërmjet premtimit parave apo të favore seksuale. Kështu që në këtë kush përdorimi i detyrës shëndron, është drejt vendimi i gjykatës duke kualifikuar si vepër, pavarësisht se vjen i vjen në ndim zotit Gjici duke parë maksimumin e dënimit për sa i përket dy veprave, pra korrupsionit aktiv dhe shpërdorimit detyrës. Nga ana tjetër dhe zonja Kaçi, e cila është personi tjetër i dënuar, kuptohet që ka pasur element veprës penale dhe për mënyrën se si është sjellë gjatë gjykimit, duke thënë që kam një skem dhe nga avokati e saj mbrojtës e kam gjuar disa herë, pra që kemi një aludim se ka një ngjarje më të madhe mbrapa dhe në asnjë moment edhe gjatë deklarimeve me sa ka dalë media. Dakor, do të dënohej për shantazh atëherë. Po pra, nuk është artikuluar qartë se kush ka qenë makinacioni apo skema e cila fshihej mbrapa sa ngjarje. Thjesht ka qenë vajtja në një zyrë për të marrë apo për të përfituar një shërbim dhe në favor janë dhënë këto shërbime dhe besoj se gjykata ka vlerësuar duke parë gjithë elementet. Shërbime duke janë dhënë ndërkohë, prandaj është janë dhënë shërbime seksuale, ndërsa shërbimi tjetër është premtuar. Është premtuar se do jepej. Duke qenë se ka dalë video aty është ndërprer momenti, pra nuk është ndërprer për vullnetin as të palëve të përfshirë në proces, por ata në gjykatë thon diçka tjetër, të dyja palët dhe më pas do analizojnë përpara se të bëj disa pyetje se i takon avokatëve, prokurorëve, avokatit nga ana ligjore, pra pse kjo akuz, pse kjo dënim, pse kjo moment për Alma Kaçin dhe pse kjo tjetër për Safet Gjicin, duhet të gjojë një opinion për ngjarje nga pastori. Shumë shkurt, në fakt kemi referuar këtë ngjarje tek studio juaj kur ndodhi, edhe bëri një bujt madhe, por më ngjalli interes kërkesa e zotit Gjici në gjykat që shkelja e tij mos referohet si një shkelje ligjore, por si një shkelje morale. Në fakt pasojat morale ai ka marr, familja e tij i ka marr në dimensionin moral. Pra nuk ka qenë një ngjarje e lehtë. Kjo është për ta theksuar pasi shumë kush, veçanërisht njeriu i veshur me pushtet, me pushtet politik, me pushtet ekonomik, kërkon që t'ia hedh paq idesë mëkatit. Pra presupozohet që mëkati nuk ka pasoja, por kemi këtu pikërisht tani në këtë rast një mëkat me goxha pasoja. Një element tjetër që më të rogje vëmëndje nga inserti, ishte lotët e zotit Gjici në gjykat. Pra, kemi një burë nga Malësia, apo nga zona Veriu të Shqipërisë, që normalisht nuk është e letë për një burë të derdhi lotë, veçanërisht në publik, sepse nuk është më burë. Pra, kështu, këto janë stereotipizime që neve kemi në kulturën shqiptare. Gjithsesi, shpresoj që këto të jenë lotë të nxehtë, pendese, por që në dimensionin e komunikimit, se çfarë komunikojnë këto lotë, do të doja shumë që lotët e nxehtë zotit Gjici të komunikonin tek çdo kryetar bashkie i bashkive në Shqipëri. Ose tek çdo zyrtar. Tek çdo jo, po me qenë tek kryetarët e bashkive dhe ky mkat ka ndodhur në zyrën e një kryetari bashkie. Tek çdo kryetar bashkie në Shqipëri të komunikoi që çdo qenie njerëzore është vulnerabël, saç ishte vulnerabël zoti Gjici përkundrejt rrëzimit, përkundrejt zhgënjimit, përkundrejt braktisjes elementëve më të mëdhej dhe më të rëndësishëm që na bëjnë njerëz. Për një moment harrojmë që jemi bashkëshort, jemi baballar. Për një moment harrojmë që kemi marrë një mandat jo për të sunduar, por për të shërbyer në komunitet. Dhe shpresoj që lotët e Gjicit të jenë një letër që në një farë mënyrë do të përçonte tek çdo kryetar bashkie në Shqipëri, duke nisur me kryetarin e bashkisë Tiranës, me Durrësin dhe me çdo kryetar bashkie në vendin tonë, që pushteti hera herës na jerr syt dhe shikojmë veten tonë të gjithë pushtetshëm. Pra, në vend që ta shikojmë pushtetin si një mjet për të shërbyer,
le ta përkthejmë në një instrument për të shërbyer, për të ndërtuar një shoqëri solidare. Dakor. Ke besim pastor se mund ndodh kjo apo? E kishe thirrje vetëm. Lotët e gjithësit. Lotët e gjithësit. Jo, ky reflektimi ka shpirtëror tek. Po, në fakt zyrtarët. Në fakt është një thirrje, dhe një ftesë për të parë në botën e shpirtit, për të parë në botën asaj që njeriu ka shumë më tepër për të humbur sesa një mandat politik. Ish kreu i bashkisë në dëshminë e tij sot ka thënë, prokurore ka me ju, konflikti mes nesh ka qenë i hapur dhe ai e paguaj ti Alma Kaçin. E ka fjalën për Uruçin. Në shenja këmarje, pasi unë nuk e lashë e zapton të pronat e bashkisë dhe të ndërtonte në mënyrë të palishme. Pra e ka fjalën për Abedin Uruçin gjithmonë. Gjithsesi, pavarësisht se e shfaqson kjo gjë, ja, ja, nuk... Shiko, ndoshta, unë nuk e di se çfarë qëndrimi ka mbajtur zoti Gjici gjatë fazës së hetimeve paraprake, dhe nëse këto deklarime... Kush i ka dhënë, më fal, që ta... Kush i ka dhënë substancë narkotike? Ai e ka akuzuar sot Alma Kaçin me bashkëpunëtorin e saj Uruçi, se jam duke e cituar, se i ka dhënë substancë narkotike, dhe thotë, pse këtë fakt nuk e hetojnë prokuroria? Atëherë, ndoshta është një pretendim që zoti Gjici mund ta ketë ngritur edhe në fazën e hetimeve paraprake, mund ta ketë ngritur edhe në fazën e gjatë shqyrtimit gjyqësor. Kjo nuk e bën penalisht të padënueshëm veprimin e kryer nga zoti Gjici. Siç tani pa i dhënë shumë nuanca morale kësaj gjëje, po e parë në vetëm në aspektin ligjor të gjës, është një funksionar zyrtar i cili përdor zyrën e shtetit për të kryer disa veprime të cilat jo thjesht nuk janë të hijshme në rangun e raportit me familjen, shoqërinë apo të persona që e kanë zgjedhur për të kryer funksionin publik, por nuk janë të hijshme dhe nuk lejohen edhe nga ligji që të premtosh çfarë do lloj favori për shkak të atij pozicioni që ke për të realizuar diçka të padrejtë. Dhe e parë në këtë këndvështrim, ky është një pretendim se çfarë dhe arsyet të cilat kanë çuar zonjën Kaçi për të bërë një gjë të tillë janë në elemente të tjerë, por jo që të shfaqsojnë apo të nxjerrin nga përgjegjësia penale personin që e ka kryer këtë veprim konkret, sepse nuk është ndërsa përdorimi apo jo i lëndës narkotike. Pra, nëse ka patur një të tillë, duhet të ishte ngritur si pretendim në momentet e para të gjës, pra të kishe kërkuar ndonjë ekspertim ose ndonjë element tjetër, dhe pra aq kohë sa kanë ngelur të paprovuara, mbetet një manifestim i një historie të dhënë nga i pandehuri tashmë i dënuarit, kështu që nuk ndikojnë atë elementin e tjetër. Pastaj, jo vetëm në rastin konkret, por në shumë raste, shohim funksionarë të cilët përpiqen që të minimalizojnë ato pasojat e veprimeve të tyre, duke thënë që ma bëri ky ose ma bëri ai, nuk ka rëndësi fare, arsyeja për cilën të funksionari publik është zgjedhur aty dhe i është besuar ai mandat, është që të jetë i aftë që ti bëj ballë edhe presioneve, ti bëj ballë edhe ndikimeve të ndryshme, ti bëj ballë edhe imponimeve apo shantazheve apo dhe joshjeve. Sepse e shoh shumë shpesh në fakt, dhe kjo është një shqetësim që duhet të na brej ne si shoqëri në përgjithësi, pra aq kosa po e trajtojmë edhe në një diskutim në një plan të gjerë, shoh shumë shpesh që ka prokuror apo gjyqtar që nuk hetojnë apo nuk e japin dënime sepse u intimiduan, sepse u kërcënuan, sepse u e kujtuan se çfarë. Nëse ne vazhdojmë me këtë histori që shikoj se unë isha në zyrë, erdhën, më droguan, po në qëse je personaj që drogosh, më të shko në zyrë, mos dil të kërkosh votën për para popullit, pra ka që tjeshtë. Po i referohet, do më thënë, po i referohet gjatë gjithë kohës moralit, me gjithë se vendosi si kundër një prokurorë vendos që është një teknik. Ligji në përgjithësi është i moral. Absolutisht po. Morali dhe ligji shkojnë bashkë. Unë dhe në përpara disa ditësh, një moment caktuar, por nuk u trajtuan me mediat shqiptare, ishte një ministër, mendoj britanik, ka gjerman, por britanik ishte, i cili dha dorëheqje nga posti i ministror, për shkak se nuk i dilte mjaftueshëm që të mbante fëmijët edhe kishte pas një divorc kushtueshëm dhe paga që merrte si ministër nuk i dilte për të mbulur shpenzimet e veta. Ndërkohë, historitë shqiptare janë historitë të cilat na lënë pa fjalë. Pra ke ministrat të cilat jetojnë me gruan, se do të vijë edhe momenti diskutimit të pikës tjetër që kemi për diskutu, jetojnë me gruan, ka një marrëdhënie tjetër paralele, historitë e fundit që kemi dëgjuar, dhe burimet natyrisht të ardhurat financiare, e gjitha këto histori, janë burime financiare që duket sikur është hapur ai mali i madh i Susanit, që ai ishte i një historinë e Ali Babajt,
edhe vetëm flori, vetëm të ardhura, etj. Problemi është i tillë që këto të ardhura dhe këto të mira materiale që vidhen në këtë vend, më tha dikush përpara se të vijë në emision, isha në kafe, po pija me një qytetar Tiranës. Pastor tha, këta njerëz që kanë aty kanë shumë dërën, sepse megjithëse mendohet që nuk kanë vjedh legët e njerëzve, kanë vjedh sa në fakt kanë vjedh bukën e fugarajit. Dakor, dakor, po gjithsesi, meqenëse jemi te gjithësi, blem themi që nuk u vërtetua kur akuza e tij për korrupsion, të paktën deri tani. Pretendimet që zoti Gjici ka sa i takon zotit Abedin Oruçi vin edhe për shkak të përplasjeve që kanë ndër vite me zotin Oruçi. Ai ka mbajtur një post në qarkun e Kuksit, ku ka qenë edhe prefekt, ka kandiduar dy herë. Në dinin e madh që është hetuar gjithsesi kjo pistë nga prokuroria. Emri i zotit Oruçi ka dalë edhe gjatë fazës së hetimit, është marrë në pyetje zoti Oruçi për këtë pretendim që ka patur pala e zotit Gjici, por nga ana e tij nuk është pranuar në asnjë moment që ka bashkëpropruar me Alma Kaçin, madje ka rëfyer se ka refuzuar edhe një video të regjistruar prej saj dhe të vënë në dispozicion në zotit Oruçi, duke justifikuar se ai nuk do të përdorë asnjëherë. Është hetuar, por zoti Gjici në atë se çfarë ka deklaruar ditën e sotme, hedh akuza se zonja Kaçi është shtyr për të përdorur lëndë narkotike, më pas për të kryer atë veprim që realizoi në zyrën e tij, duke filmuar aktin seksual që kreu me zotin. Shtyr nga zoti Oruçi. Për t'i konsumuar vet, apo për t'i atë në zotit? Jo, për t'i konsumuar vet dhe... A, për t'i konsumuar vet, se unë e kisha kuptuar që e kishin konsumuar, konsumuar të dy. Po, për t'i konsumuar vet dhe më pas për të kryer atë akt, që si pas ti është stisur dhe është porositë, nëse më themi, nga... Droga është konsumuar në zyrën e kryebashkiakut? Jo, nuk është konsumuar në zyrën e kryebashkiakut. Ai pretendon se zonja... Ka informacion, mendon që... Ka informacion, nuk dihet burimi apo nëse zoti Gjici e ka dhe ishte vepër tjetër penale. Po pra. Prokuroris dhe pretendon se gjithçka është stisur për shkak të përplasjeve që ai ka patur për zaptimin e pronave që sipas zotit Gjicit ka bërë zoti Oruçi në qytetin e Kuksit. Një pikë ku Gjici u mbrojt sot edhe jam në fund dhe do të kalojmë sigurisht tek çështja tjetër, u mbrojt sot ishte pyetja e tij. Pse Alma pasi bëri videon ja dha Abedin Oruçit? Pse nuk shetuar ky fakt ndërkohë që unë hetohem për 6 muajsh, a thua se kam krijuar organizatë terroriste? Shiko, edhe nëse do ta prezumojmë që Alma Kaçi ka vajtur me një qëllim kriminal në zyrën e Safet Gjicit. Jam parë disa elementë tjerë mendoj nga prokuroria dhe në fund nga gjykata, sepse gjykata ka marrë atë kohën e saj që u e përmendët pra 3 orë apo 4 orë për të dhënë vendim, megjithëse gjykimin që ka filluar besoj duhet të ketë 3-4 muaj ndjenjën time. Kështu që e gjithë kjo çështje, edhe nëse do ishte stisur pra për të shkuar te zoti Gjici, ai ka konsumuar disa elementë në këndvështrimin tim, duke parë, duke i premtuar element të cilët ai kishte në funksion apo për shkak funksionit kishte mundësi të jetë. Dakor, në kompetencën e vet. Me kompetencën e vet. Ne nuk kemi dyshim se ai është pikuar ti. Pyetja është, e gjitha kjo ishte pasojë një shantazhi, pra Alma ka vajtur aty për të marrë një projekt për qendrën e rrugës. Në momentin që nuk ka. Apo ajo ka qenë pjesë një shantazhi, se kjo ta bënte edhe viktim, sigurisht edhe autor. Në momentin që prokuroria, edhe pse ka dalë emri, edhe viktim Gjicin. Po pra, prokuroria e ka marrë si emër pra zotrin tjetër në fjalë dhe edhe pse është hetuar çështja, nuk ka dalë konkluzione që mund të kemi shantazhime, mund të kemi persona të tjerë të infiltruar. Nuk është hetuar, thotë Gjici. Prokuroria ose gjykata në fund, në momentin e marrjes të vendimit, nuk mund të vendoste dhe pa i marrë shqyrtim dhe faktet dhe elementet që ka dhënë zoti Gjici. Zoti Gjici minimalisht duhet të jetë pyetur një herë në këndvështrimin tim dhe këtë deklarim duhet ta ketë bërë që në herën e parë që është marrë në pyetje. Dhe i lind detyrë prokurorisë të thrasi personin për cilën ai akuzon, të thrasi palën tjetër që e kishte hetuar zonjën Kaçi dhe të nxjerrë faktet dhe elementet nëse ka shantazhime, ka element tjerë të veprat penale të tjera të konsumuara nga persona të tjerë që lidhen me ngjarën për ta hetuar në mënyrë të plotë, në mënyrë që të kishim të akuzuar Gjicin dhe Kaçin, apo duhet kishim dhe persona tjerë të akuzuar brenda një çështje, apo duhet të hiqeshin akuzat e zotit Gjici. Por unë mendoj, ky është mendimin personal, në interpretime mund të bëjmë gjithë ditën, pra ka të drejtën zoti Gjici është akoma i pafajshëm derisa të ushtrohet, marrë vendim formës pre. Por duke e ushtruar këtë të drejtë dhe në ankim ai ka të drejtë që ta pretendojë të gjithë skemën,
Por, në këndvështrimin tim ai ka konsumuar element shpërdorimi detyrës për cilën e ka akuzuar sot gjykata, pra ai ka dhënë dënimin. Dhe kjo nuk e përjashton faktin e dënimit të tij. Pastaj a mund ketë persona të tjerë pa diskutim? Unë jam i hapur jo vetëm për këtë çështje, por për dhe për shumë çështje të tjera. E kemi diskutuar që prokuroria nuk kryen një hetim të gjithëtanshëm të çështjeve, por mjaftohet vetëm me mbylljen e asaj gjëje të madhe që ka ndodhur dhe mjafton me akuzën e personave të cilët i ka ndaluar kryesisht. E fundit, për akuzën kryesore atë të premtimit financimit projektit të mbrojtjes së qenve, gjithsej tha sot, ku është premtimi që i kam bërë Alma Kaçit për projektin, nga telefoni im nuk ka dalë asgjë, pra nga hetimi që është për telefonin e tij. Ndërkohë që ajo kishte komunikuar me Oruçin, unë i thash, "Ko tek zëvendësi i Almës", por ajo as aty, pra tek zëvendësi i Gjicit, nuk ka dorëzuar një projekt. Pra nuk ekziston fakti në vetvete, thot Gjici. Financimi gjithmonë e projektit. Kjo është një rrymë mbrojtje që e ngre çdo lloj individi që ta krijuar linjën e vet të mbrojtjes për të bërë, por ajo që është parë është që një individ që ushtron funksionin e kryetarit të bashkisë pret në zyrë një personazh të tillë si zonja Kaçi dhe vazhdojnë veprimet e tjera dhe në bisede sipër bëjnë dhe bisedën për fitimin e një projekti që është projekti në fjalë. Çfarë do të thonë që fakti që nuk është realizuar, pra nuk ka ardhur si pasoj, ky ka qenë këndvështrimi i gjykatës për të kualifikuar veprën si shpërdorim detyre dhe jo si korrupsion. Pra nuk kanë patur përfitime të përfituara nga palët për veprimin e ndërsjell të marrë me njëri tjetrin. E kuptoj. Por ndoshta do ishte korrupsion, nuk dim në fakt, nuk dim, ta themi, nëse këto pretendimet e zotit Gjici janë hetuar nga prokuroria në këndvështrimin e pasjes e elementeve të tjerë penal për personazhe të tjera. Alma Kaçi ka dërguar, nëse mund të ry, dokumentacion konkret për këtë projekt. E ka dërguar edhe në bashki tjera, por e ka dërguar me konfirmimin e zotit Gjici. Pra mbasi ka marrë konfirmimin e zotit Gjici, ka shku dhe ka bërë gjithë veprimet. Në videon seksuale flitet dhe për këtë diskutim. Pra nuk e din në hyrje në sambaj. Po, Gjici thotë që nuk e ka dorëzuar. Zoti Gjici thotë që e ka deleguar atë tek nën kryetari. Pikërisht, pra po, delegimi është në Shqipëri, nuk ka sjellë projekt. Në Shqipëri është konfirmim se nuk ka kompetenca nën kryetari bashkisë për ta dhënë atë projekt. E ka vetëm kryetari bashkisë. Pra delegimi ose jo për pjesën e aplikimit apo për dhënien e projektit, thjesht për marrjen e dokumentacionit dhe shqyrtimit të asaj se çfarë propozon. Pikërisht, pra po, ajo nuk është rruga për marrjen e dokumentacionit. Nuk mund ta delegosh i person t'i thuash i cili duhet t'aplikoj për një projekt për ta marrë nga bashkia, t'i thuash shkoke në kryetari bashkisë dhe paraqitje aty dokumenta. Është korrupsion, është një jetë duke shkel ligjin minimalisht, nuk e di, mund të jetë vepër tjetër, mund të jetë shpërdorim detyre, mund të jetë çfarë do lloj gjëje, por ka një procedurë, pra ka publikime, ka tenderime, ka rruga të tjera, një ftime për këtë pjesë. Pikërisht, pretendimi që ka pikërisht, por këtu fillojnë elementet e veprës penale dhe prokuroria është nisur nga kjo pjesë, mendoj unë. Ok, kaq për Safet Gjicin dhe Alma Kaçin, procesi vazhdon shkallët e tjera, siç e them fillim apo jo. Po, do pala mbrojtëse pret zbardhjen e vendimit dhe më pas i hap rrugë apelimit. Kështu që një apel mundohet edhe nga prokuroria nëse vijon ti më shoj argumentimin të parë ligjor të bërë prej saj, akuzës së ngritur dhe qëndrimit të mbajtur në konkluzione për dënimin e të pandehurit, pra me për akuzën e korrupsionit dhe jo atë të shpërdorimit të detyrës. Okej, okay, të shohim çfarë ndodh. Kaq për këtë vendim të sotëm, ndërkohë do të flasim për izolimin në banesë të një grua në Tiranë. Bashkëshorët e saj kishte kthyer shtëpinë e tyre në një burg për gruan e tij. Do të shkojmë publicitet dhe vijojmë me pjesën tjetër.